Mirë se vini në shtëpinë tonë si çdo ditë në përmjet ekranit të Top Channel. Mirëmëngjes, mirë se keni ardhur. Ju uroj një ditë sa më të këndshme dhe ta kaloni sa më bukur në shoqërinë e anjezës me bust, kuqe dhe florit, që sot është zbërthyer pak dhe është bërë vap. Sa bukur duket. Faleminderit shumë mirë bluzës së zezë. Edhe ti dukesh shumë bukur. Do jesh komod në këmbin tënd të preferuar tek soba. Do gatuojmë sot anjeza, por përpara se të fillojmë gatuojmë, kam zbuluar një sekret shumë të madh. Kam zbuluar pse amerikanët i kanë mirë marrëdhëniet me ne, ose pse ne i kemi mirë marrëdhëniet me amerikanët. Përveç naftës edhe kromit, që ndodhet me shumicë në Burqiz, pas ka nevojë për një lëndë tjetër, për një bim tjetër që ne në Shqipëri e kemi me shumicë dhe nuk dim ta përdor, kemi me sa duket dhe e çojmë jashtë. Dhe bëhet fjalë për Sherebelën. 70% e tregut amerikan furnizohet nga sherebela shqiptare. Për të në vërtetën, anjeza është një nga bimet çudi bërse, përdoret për sëmundje të brëndshme, të jashme, por përdoret edhe në estetik kryesisht. Do t'i shpjegojmë një pas një me detaje të gjitha efektet çudi bërse të sherebeles. Sherebela pra është produkti i ditës së sotme. Fillimisht do të njemi me historikun e më pas gjithçka që ka të bëjë me këtë bim, që nga pamja duket që është thjesht një gjethe, por një gjethe me shumë vlera. Sherebela njihet ndryshe me emrin salvia në latinisht, që do të thotë shpëtim. Ka marrë këtë emër për shkak të vlerave të shumta që kjo bim përmban, si ilaç, por edhe si erëz. Sherebela është bima kryesore aromatiko-mjekësore, që ze peshën më të madhe si në eksportet kombëtare, ashtu dhe ato rajonale. Kushtet klimatiko-toksore kanë përcaktuar që Shqipëria të ketë privilegjin të jetë furnitori kryesori sherebelës në tregjet ndërkombëtare, duke eksportuar çdo vit 2/3 e sasisë së përgjithshme të këtij produkti. Sherebela ka një gjelbërim të përhershëm dhe i përket familjes Lamiaceae. Ka lloje të ndryshme të sherebelës, të cilat mund të gjenden lehtësisht në rajonin e Mesdheut, në gjendje të egër dhe në formën e shkurës. Kjo bim preferon motin e ngrohtë dhe tokën e thatë. Sherebela mund të gjendet në habitate që preken nga rrezet e diellit në mënyrë të mjaftueshme, si livadet dhe fushat. Shumë lloje të sherebeles gjenden të kultivuara në të gjithë botën, për shkak të rëndësisë së lartë që ka si erëz dhe si ilaç. Kjo fabrik, vlerash ushqyese dhe me rëndësi medicinale, përdoret kryesisht si erëz dhe si ilaç në formën e çajit ose të vajit. Njerëzit e shteteve të ndryshme janë të njohur me vetit shëruese që prej mira vitesh. Një arsye se pse është përdorur për të paktën 2000 vjet si bim aromatizuese për të dhënë aromë dhe shije gatimeve të ndryshme në kuzhinë. Sherebela mund të përdoret në formë të freskët ose në formën e çajit, kapsulave, tinkturave dhe lëngjeve. Sherebela është përdorur si një ruajtës në Greqinë e Lashtë dhe në Rom, sepse ajo posedon vlera antibakteriale. Romakët e Lashtë përdorën sherebelën për trajtimin e dhimbjes së fytit, plagëve, gjakderdhjes, kafshimeve të gjarprit, flushit të nxehtë dhe ulçerave. Sherebela është një pjesë e rëndësishme e mjekësisë tradicionale kineze gjatë 2000 viteve të fundit. Kjo bim rrit forcën dhe ngrohjen e trupit, si dhe kapacitetin mendor. Gjethet e freskëta ose lëngjet e shtrydhura nga gjethet mund të përdoren për të zhdukur kafshimet e insekteve. Kemi ndjerë kështu klipin historik të sherebelës dhe jemi rikëtyre sërish në studio me Anjezën dhe me një shef shumë interesant për të në vërtetën, duke qenë se ka një eksperiencë shumë të madhe në kuzhinë, punon në një nga 100 restorantet më të mirë në botë dhe e zbulojmë tani bashkë, është Ardit Kaçori. Përshëndetje dhe mirëseri. Përshëndetje më shumë gjeta. Mirëseri, Ardit, nëjësi që sot të jemi ne dhe do të mësojmë pak nga eksperienca juaj. Po. Tani ne jemi pikërisht që gjithmonë në studion tonë kemi shefat më të mirë, por nuk e dinim që ti do ishe kaq i mirë. Si ka mundësi punon në një nga 100 restorantet më të mirë në botë? Sa e vërtetë është kjo? Është shumë e vërtetë, mund të them, por edhe vështirë që të punosh në një restorant tillë, sepse do përkushtim, do shumë gjëra, shumë fokus, do të kalosh shumë orë të jetës tënde, domethënë aty brenda. Si e gjendur një nga restorantet më të mira në botë? Se shoh që edhe nga mosha je i ri. Dhe besoj që do ka ndihmuar edhe fati. Normalisht edhe fati, po edhe diçka domethënë që e kam kërkuar vetë që në fillime. Fatin duhet ta kërkosh. Normal. A një dhe këtu që donë, që se kërkon. Ja ka qëpëm fatin. Tu e 15 vitet e fundit jetoj në Greqi dhe aty filloj gjitha jo historinë. Në Santorini jam 8 vitet e fundit. Kam punuar me shumë shef rreth Greqis, cilë tani gjitha to janë me ju e Michelin restorantet e tyre. Dhe 7 vitet e fundit, në 8 vitet e fundin fal jam në Santorini.
Dhe kam 2 vjet që jam bashkë me një shef francez, i cili unë manaxhoj kuzhinën e tij, jam shefi kuzhinës së tij. Ai ka edhe një restorantin tij në Moskë, i cili restoranti vet është në listën e 100 restoranteve të mira. Edhe unë për ca ditë, domethënë bashkë. Ti ke fatin të shëtisësh në shumë vende të botës. Wow. Edhe do gjendem atje për modestia, modestia ndonjëherë nuk ka brirë. Ja në të tillë formë është e mishëruar. Në një njerëz të thjeshtë fjalë pak edhe punë shumë me sa duket. Bravo. Më vjen shumë mirë për ty që një shqiptar ka arritur që të integrohet kaq mirë në kulinarinë botërore dhe pse jo, domethënë të na përfaqësoj sa më bukur kudo që shkon. Ndërkohë që për festat e fund vitit ju ishit në Shqipëri tek miqtë tu në kuzhinë. Në kuzhinë, po. Shumë mirë. Por unë të kuptoj mirë, domethënë që i ke kaluar festat në vendin tonë. Nuk e kuptoj mirë në verë që vinë këto femrat angleze, kryesisht ato europiane në Santorini që arbojnë, po ndimra ka jetë atje? Pikërisht për këtë, do të thënë që dhe ndimër ka pak a shumë njëtin fluks që kemi dhe në verë. Ashtu? Do të thënë ai shumë njerë, po vinë vizitore dhe gjatë dimrit sa përkërkohet, do të thënë edhe nga kryebashkiaku, do të thënë Santorini, që 70% e restoraneve dhe të hoteleve të rinë hapur dhe në dimër nga njerëzit që kemi. Nuk besoj se ti e përdorësh Rebelin atje në Greqi, ata përdorin këto eleola dhe ose çka kanë sa produkte kështu. Gjithë erëzat e freskëta është, do të thënë, zemra e një kuzhine janë erëzat e freskëta. Dhe do mos do e ne përdorim, sepse është diçka të më thënë që gjenë në vendet mesdhetare. Në fakt, kinezët e kanë përdorur shumë anjeza për të ruajtur mishin, e bën një lloj marinimi për të ruajtur sa më gjatë në kohë. Nuk e di a vazhdon të ruhet kjo traditë, jo vetëm te kinezët, po edhe tek ne tashmë në kohët moderne. Nuk e di se sa e përdorni ju për të marinuar mishin në kuzhinë. Ne përdorim zakonisht këtë ke mishi i qingjit, sepse mishi i qingjit për shumë kur marinojmë, s'ka një herë qingji për shumë dhe keci, ka një herë për shumë të rëndë nga vete. Dhe marinojmë, po Sherbela funksionon edhe si antiseptik, dhe më thënë është dhe parandalon, dhe më thënë për një afat kohë, po jo shumë gjatë, dhe më thënë rritjen e mikroorganizmave që mund të aprishin mishin, mund të mbajnë erë, mund të mykin dhe shumë tjera. Shumë mirë. Bën një ruajtje shumë të mirë Sherbela, përveç se të produkteve ushqimore, por edhe të organizmit tonë. Ndërkohë ju keni shtruar disa nga përbërësit nutriez, me të cilat do të realizojmë recetën e parë. Do të përgatisim stomakun me një supë të mirë. Ah, me që shoh edhe vazon aty, ju mund ta mbillni mjaft lehtë atë edhe në balkonin tuaj. Themi përbërësit së bashku, Ardit? Po, atëherë do bëjmë një supë kungulli, me që kungulli i ëmbël akoma është në sezonin e vet. Kungulli i dimrit. Po, një supë kungulli të ëmbël, do përdorim qep, pak hudër, gjalp, sherebel, por në fund, dhe do ta lidhim me pak pana dhe parmezano. Tani, këtu supë kungulli kanë bërë shumë veta, që ta justifikosh veten që vjen nga një nga vendet më të mirë në botë, duhet ketë një truk, duhet ketë një lloj, një gjithë veçantë kjo lloj supe, apo? E gjithë veçanta e kësaj supe është dhe më thënë që lidhja fundit bëhet me parmezano dhe sherebel. Bukur shumë. Mirë, ja, nisim? Po. Nisim. Atëherë, nëse mund më ndihmoni me vatra. Mund t'i kaloj këto. Ndërkohë që Sherbela është shumë e mirë nëse përdoret veçanërisht në formën e çajit. Marrim vaj ulliri. E nisim me vaj ulliri në fillim, sepse do t'i japim një skuqje të lehtë së perimeve që do të bësh supën. Okej. Atëherë, lesa ngrohet vaj. Jam shumë i lumtur që sot do jem ndihmësit. Edhe anjeza mund të të ndihmoj. Po. Është mirë të kesh. Anjeza është mirë, është mirë te këto salcat. Ne besojmë në kuzhinë që vetëm mund gatoj çdo njeri ose mund të jesh i shpejtë. Kemi një frazë, do të thonë. Por në qoftë do të arrish lart, do të gjithmonë të jesh në grup ose të kesh skuadër. Atëherë, presim qepën e vendosim brenda. Si të duken kuzhinierët shqiptarë, se të ndodhë që të lëvizësh nga një vënd në tjetrin edhe të kthesh si që në rastin e muajnë të djetëtorë që ishit në Shqipërin? Kuzhinierët shqiptarë në përgjithësi, restorantet është për të thënë, dhe më thënë sepse e vërteta kjo është dhe realiteti që duan pak punë, duan shumë punë. Ne nuk na mungojmë shumë në restorantet Shqipëri ose e gjërë, por na mungojmë në përgjithësi si profesionist. Se ne mendonim ato që profesionist ka, por punë nuk ka. Dhe është një shprehje e famshme së fundi, kështu ka të duar që argumentoj. Do më thonë punë ka shumë, po s'ka profesionist. E gjë e mirë që mund të bëjë një kuzhinier është nuk ka rëndësi, sepse kohët e fundit kuzhina ka avancuar shumë.
edhe gjithë fokusohen domethënë ke duke bërë pjata të bukura ose duke vënë domethënë më fokusohen më shumë ke detajet e prezantimit se ke detajet e gatimit. Shia. Po gjëja kryesore ke ne është domethënë shia dhe produkti. Ajo është domethënë që ne na ngren vlerën si një shef. Jo, kjo është shumë e vërtet, por ajo që i mungon më të shumë të Shqipërisë për mendimin tim është të shërbimi. Kemi një shërbim akoma shumë të varfër për sa i përket pjesës së hotelerisë, turizmit. Sigurisht ka filluar të ketë një fluks të madh aty në Shqipëri, nuk e di ke qenë ndonjëherë në periudhën e verës. Shërbimi bie në një farë mase, domethënë deri degradues për të vërtetën. Fillojnë ta hedhin pjatën nga koka me paketë. Edhe të duket ai momenti kur shkon në restorant sikur të shkuar thjesht të përfundosh atë vaktin të hash dhe të ngopësh stomakun. Ndërkohë që momentin që ne shkojmë në një restorant, duam që të qëndrojmë gjatë, të kemi një shërbim ndryshe, sikur po ta qerasim ta ndryshe. Ndërkohë që shet të gjithë stresin e kamarierëve, shpejt e shpejt, edhe nuk e shijon ashtu siç duhet ushqimin. Le t'i rikthehemi në Rebelës, e cila na ndihmon shumë, veçanërisht të kundër dhimbjeve dhe temperaturave të larta. Ajo mund të reduktojë gjithashtu edhe nivelin e glukozës në gjak, gjë që e bën të dobishme edhe për personat që vuajnë nga diabeti. Ndikon shumë në qarkullimin e gjakut kundër gjakderdhjes dhe inflamacioneve. Ndërkohë, Cerebella ndihmon edhe për sa i përket aromave të pakëndshme për t'i larguar ato problemet me fytin, florit dhe bajamet. Për orë lënë, kryesisht për hum dë goj vesh, ashtu të kundër tha dhe ardiri, ka një efekt antiseptik, largon aromat e këshia, ndihmon në heqen bakterëve, stafilokokut, streptokokut, por edhe vaj mund përdore shumë mirë për dhimbjet në vesh. Shumë mirë, gjithashtu mund të përdoret edhe për zinzivën, për mishin, mishrat e dhëmbëve. Sigurisht që mund ta përdoren shumë edhe femrat gjatë ciklit menstrual për të parandaluar ato dhimbjet jo fort të këndshme dhe sigurisht që vendos edhe ekuilibrin hormonal dhe parandalon problemet e menopauzës. Bukur shumë. Domethënë ne kemi kavërtisur hudrën edhe qepën ardhit dhe ndërkohë kemi hudrën edhe qepën e lënë me një temperaturë tavashët. Pastaj kavërtisim edhe pak kungullin e ëmbël, i hedhim pak krip. Në sepse kripa ka një veti, domethënë që kur vjen kontakt me çdo gjë që ka përbën ul, i nxjerr ujin, i nxjerr ujrat. Domethënë edhe qepës, edhe hudrës, nxjerr më shumë shije dhe nuk e le domethënë që shkuqet. Tani do ta lëm të vloj. Në procedura e parë është e njëjta që bëjmë ne në shtëpi, me skuqjen e qepës të parën e të tjera të tjera. Mirë, procedura tjetër do të jetë edhe ajo lidhja që do t'i bësh në fund. Po. Kjo është një supë e shpejtë që bëhet gati 10 minuta. Një supë e shpejtë mund ta bësh çdo vit në shtëpi, nuk merr më shumë kohë se 35 minuta. Në një situatë normale, por ama jo në një studio televizive, duke qenë se ne sot do ta mbarojmë në 7 minuta të vazhdim që kanë mbetur. Një fakt interesant për Cerebellën e njerëzën, nëse do ta dish, është me kinezët. Dikur ata kur nuk kishin mundësi për ta pasur Cerebellën, e ndronin me holandezët. Pra një pako Cerebell ishte barazë me 3 pako çaj të zi. Sepse kinezët e dini që kanë pasur me shumicë çaj në zi dhe vazhdojnë ta kenë sot e kësaj dite. Ndërkohë që edhe në sezonin që jemi, një çaj Cerebellë ndihmon shumë edhe për të pastruar fytin, madje ata që këndojnë, sopranot, këngëtarët e përdorin shumë për të pastruar zërin. Edhe dalin pastaj. Pavarotti ka pas përdorur shumë këtë dhe vajin e Dafinës për të rregulluar zërin për të kënduar. Do një fakt më interesant se kaq nuk ka. Nuk ka, do të thënë është më i bukur që mund të ekzistojë. Nuk e di, 78% i sheshit Skënderbej, dali erë që ka mbjellur me Cerebell, nuk e di sa e vërtet është kjo një zë. Është e vërtet, me Cerebellën mund të bëjmë shumë gjëra të bukura, edhe përveç se mund ta mbjellim atë të marrim aromën e vet të mirë, atë aromaterapinë, se ajo ka një ndikim shumë të mirë në gjendjen tonë, dhe sigurisht Cerebella ndikon shumë mirë për të bërë një gjumë të qetë, mund ta merrni një çaj Cerebelle edhe në mëngjes, por edhe në darkë. Për të vërtetën është një bimë aromatike e cila na përfaqëson më së miri dhe shumë mirë që kemi me shumicë, sepse jo për ta eksportuar, për përftuar maksimalisht nga Cerebella. Bëni kujdes ata që vuajnë nga histeria. Prandaj ja njerëza nuk e përdor zakonisht Cerebellën.
dhe nga sëmundjet e tjera që kanë të bëjnë sidomos edhe sëmundja tokës nuk lejohet për ta përdorur. Kështu që jam i sigurt që janë pak njerëz që vuajnë nga këto simptoma, megjithatë kush vuan të mundohet mos ta përdorë. Ndërkohë duhet të kenë kujdes edhe gratë shtatzana, dhe ata që ushqejn foshnjët e tyre me gjinë nuk duhet ta përdorin, pasi mund të ndikojnë në kontraksionet uterusit si dhe në uljen e prodhimit të qumshtit të gjirit. Ndërkohë që ne do të flasim edhe për vajin esencial të sherebelës, i cili ka vlera të jashtëzakonshme kundër mykut, mikrobeve, baktereve, inflamacioneve, toksinave. Oh, sa mirë që na bën për lëkurën, për trupin, për celulitin, për tonifikimin, për flokët, për thonjt. Por ama shumë mirë edhe në rast se le të themi djegesh ose prerjesh, për këto le të themi sëmundjet e jashtme të lëkurës, mund ta përdorni vajin e sherebelës, ta lyeni sipërfaqen e lëkurës dhe do të shpëtoni në kohë, pa shenja apo komplikacione. Edhe ato që kanë dhimbje muskulare mund të bëjnë një trajtim, një masazh me vajin esencial. Kundër plakjes sa njerëz, të heq rrudhat, të mban muskujt e gjallë, të tonifikuar, kështu që përdorni sikur filloni të jeni 25 vjeç, sepse kaluat këtë moshë jeni të sigurt që nuk do keni më rigjenerime të tjera. Apo jo. Edhe është një gabim, domethënë, dhe lulja e sherebelës një gabim, domethënë, lulja e sherebelës më një nga luljet më të preferuara të bletës. Sepse nga përqindja e sherebelës kemi dëgjuar. Sepse sherebela përmban një përqindje të madhe sheqeri. Domethënë sheqeri vjen pak si e ëmbël në krahasim me llojet e tjera të erzave. Dhe për këtë fakt ndoshta është i mirë edhe për ata që vuajnë nga diabeti, duke qenë se ruan një ekuilibër shumë të mirë në organizëm për sa i përket të glukozës. Ka një përqindje shumë të pastër dhe të mirë sheqeri natyral, domethënë. Shumë mirë. Pra ditë po ç'bëhet në Santorini tashmë që në Santorini. Është periudhë dimri. A e shijon ti Santorini? E shijoj, sepse vjen një moment domethënë që ato shtëpit vazhdojnë të jenë të bardha apo i kanë lyer me këto mëzes. Po jo, ka një kontrast. Gjithë ka një si të them, si tip politike, nuk mund të vërtet të ndërtosh diçka tjetër kundrejt strukturës që ka. Janë të zgjuar ata, dinë se si të krijojnë, sepse ishull ka kudo në botë, ishull kemi edhe ne, por nuk e kemi shfrytzuar në këtë pikë. Kështu që më pëlqen shumë strategjia që përdorin disa shtete për të krijuar një lloj brendi, le të themi, sepse një ishull bardhë blu nuk e gjen më asnjë vend tjetër në botë përveç se në Greqi. Dhe mendoj që kjo është pjellë e fantazisë njerëzore, nuk është se ka krijuar natyra. Edhe duket sikur çdo vit të poshtohen turistët, jo vetëm në Santorini, në Mykonos, në shumë vende të tjera. Sa për i përket sa ngjyrës, domethënë është ajo ka ardhur nga njerëzit, pse në atë periudhë të kohës në Santorini ishte një ishull, domethënë që aty ka një vulkan, edhe ishte i shkataruar totalisht. Dhe njerëzit kishin gjë tjetër përveç gëlqerës, për shembull, dhe borit blu. Edhe prandaj i lynin në mbroj blu dhe të bardhë. Dhe kanë gjetur shpesher nevoja dhe mospasja të bën më shumë kreativ. Në mur. Tani fluksi punës ka shumë turizëm, domethënë çdo vit përjetojmë një sasi shumë madhe turistike, turistës. Për të ardhur keq, për të thënë vërtetën. Për të ardhur keq që shkojnë gjithë Santorini turistët dhe nuk vinë në Shqipëri, megjithatë mirë është që ka shumë edhe shumë vinë nga Shqipëria. Shumë shumë njerëz nga Shqipëria. Tani besoj që e kemi gati masën që kemi vendosur në tenxhere, pra thjesht është kaluar qepa në skuqje, kemi hedhur kumbullin pak krip në këtë përbërje dhe do ta kalojmë në ngrirje për të bërë një supë kremoze kumbulli, e cila më pas do të lidhet me djathin kaçkavall edhe me panën, por edhe me shijen e mirë të sherebelës. Do ta vendosim në fund sherebelën për faktin që ne t'i ruajmë sa më shumë vlerë. Tani këtë pjesën ta qana njerëzve për ta frulluar. Ti shqetësohu për kjo është për gati, mirë është domethënë se sa vetëm përgjysmë pak Flori po mundem. Se sa më holl ta presësh ose ti ku e bëj direkt. Bëj direkt në tenxhere një. Po mirë është domethënë ne e përdorim direkt në tenxhere. As po vazhdoj të më. Është hera e parë në studio që unë nuk gri. Na kanë shpëtuar nga frullatorët. Nuk e kuptoj se si u grinte supa dikur kur ne nuk ekzistonin këto lloje. E kemi ngrënë me kokra, kështu me copa. Po.
Në fakt, si është më mirë të hahet supa? E fruluar, kremose, apo... Ashtu? Supat janë, më thënë, si mbash me preferentës. E gjitha sekret, më thënë, është që ti mbash vlerën ushqimore. Pas e si do konsumohet, njërë është si mbash preferencave. Në fakt, që kemi bërë gjysmë gati organizmit, edhe nuk e lodhim shumë pjesën e tretjes të traktit ton intestinal. Ndërkohë që ka persona, naturopat, që thonë që duhet ta përtypim, duhet i çojmë sinjale trurit që po vjen ushqimi. Po vjen ushqimi dhe stomaku gjithashtu bashkëpunon. Dhe për të vënë në lëvizje aparatin. Atëherë ti supës i vendos ti edhe edhe pak gjalp. Gjalp, me cilat gjalp e lidh, parmezanin. Krip piper. Krip. Kripër nga që ka parmezano, janë shumë pak dhe e provon, pas taj e si mas preferences. E fusim edhe një rifrullim tjera. Kjo është pjesa përfundimtare, dhe më dojnë që tani gjalpi dhe gjithë produktet bërë një trup pas me parmezano. Pa panën, kur do vendosës të edhesh panën? Panën gjithmonë e edhe në fund, sepse duhet bje pak temperaturë e supës, mos që mos të pritët. Panën dhe shërën. Pak pana dhe supa është gati për të servirur. A njëza, na ke gjithë ndo një tas të bukur? Po, ja kemi pjatën e supës. Hedim dhe sherebelin. Erëzat e freskëta gjithmonë në fund 5 minuta pare se të mbaroj gjithçka. Pare, përfundimit. Sidomos sherebella duhet t'jetë gjithmonë në fund, sepse sherebella ka një veti, do më thënë, është e ëmbël nga natyra, po ndeti më shumë se te kaloj një gradë, dhe rrinë më shumë se ç'duhet në një orë se dy orë, pastaj kalon në hidërim. Thonë, duhet disa pak ta manaxhosh. Dikush që sherebellën mund ta përdorim edhe në ëmbëlsirat, vetë sherbeti ndoshta. Mund ta përdorim, po gjithmonë, do më thënë, për aromatizuar diçka, nuk duhet të kalojmë, dhe më thënë, një sasit të madhe. Pra nuk duhet shërbejë si bazë asë njerë, por vetëm më te përse se... Sepse shërbejla bori më shumë se një ditë brënda një produkt, e pasaj kalon në një hidërim. Nërkoj që kam përshtypjen që përdoret më shumë me produkte, me perime, apo zarzavate që janë me shije disit të letë dhe për t'ja shtuar shijen, dhe për t'a bërë më të fort atë, për t'i dhënë karakter, si që themi ne në kushinën tonë, i hedhim sherebel. Jemi gati të shërbejmë? E servirim, sepse pas pak do të flasim edhe për sherebelën e tharë, që është pasasia më madhe që ne kemi në studio. Bukur shumë. Jam shumë i lumtur që sot ka ardhur një shef në kushinën tonë, i cili, për të thënë të vërtetën, është një nga... Punon në një nga restorantet më të mirë në botë, do shpresoje shumë që të bëndë edhe shefi një nga shefet më të mirë në botë shumë shpetë. Artit, falenderojmë shumë që ishe me ne për recetën e parë, do vazhdojsh që ndrosh me ne në studio për dy recetet e ardhshme. Më pëlqen edhe ideja e hedhjes së vajit ullirit në fund fare, vaj ullirit fikse e ullirit. Një gjëje që bëjmë ne në restorantet, më thëmë, sidomos ke supat, ose në çdo lloj produkti, hedhim pak vaj ulliri 100% ekstra virgin. Vaj ulliri ka një veti, dhe më thënë, që kur i dhe momentin e fundit, ashtu si e shi gjallë, i ngrejnë gjithë shien dhe gjithë vlerën supës. Mirë, e kemi ditur ne dhe më përpara të kësa hidhnim fasules zirë vaj e ullirit në fund fare. Mirë, tani është momenti që ne të ndjekim një klip, i cili do të në tregoj mënyrën së si thahet, së si ruhet e çdo gjë tjetër që ka të bëj me sherebelën. Ja pra ndodhemi në Elbasan, tek një pik grumbullimi dhe magazinimi të binve medicinale dhe atyre aromatike. Dhe bashkë me mua është administratori i kësaj pike grumbullimi, Doriano Koldashi. Përshëndetje, Dori. Unë po të trashë kur Dori, duke qënë se nuk është e reparë që ne jemi bashkë në një intervjist, ta shmë të e për bimët medicinale dhe aromatike. Tani ne po flasim për sherebelin, për një ndër bimët që gjendet masivisht në vëndin tonë. Si e kultivuar, si në gjendjen e egër. Atëherë, sherebela nuk është një bimë e panjohur në Shqipëri. Faktikisht është një nga bimë, një nga produktet më të përhapura. Shqipëri që prodhohet më shumë në vendin tonë. Jemi një nga vendet më kryesore për prodhimin e sherebelës. Edhe sherebela në gjenë pothuajse në gjithë skajet e Shqipërisë. Por do të veçoja pika që ne grumbullojmë. Ne ngrumbullojmë vendet për malet e Elbasanit,
që jemi këtu në këto momente, kemi në Gramsh, në Malet e Përmetit, në Shkodër, sidomos zona e Koplikut, që unë them me plot gojë që ka prodhon sherbetin më të mirë në gjithë Shqipërinë. Nga rinë të dalon ju kur sherebela është cilësore dhe është më pak cilësore, le të themi? Atë, mënyra janë ndryshme, për të shkaktën e kemi dhe kontrollorin e cilësisë. Plasë në kompaninë tonë, në fabrikën tonë, që bënë kontrollimin e sherebelës, ajo mund të dalon nga faktorë ndryshëm, e para është ngjyra. Nga ngjyra të regohet dhe qëra viti është prodhuar, sepse mund të jetë sherebel i mbartur në për magazinat ndryshme. Cilësia, aroma, është kryesorja. Më pas i kalojmë dhe këto procedura, ne kemi edhe një si tip laboratori. Po. Marrim mosa sherbele nga thesë ndryshëm dhe aty edhe ty i testojmë. Testojmë edhe për pjesën e pesticideve, nëse ka ndotje. Dhe ka metoda shumë ndryshme. Mm-hmm. Do të thonë nuk është ashtu thjesht. Thjesht e marrim, e grumbullojmë edhe e sjellim në këtë pikë grumbullimi dhe më pas e nxjerrim në treg. Janë disa hapa në të cilat ndihet sa cilësore ose se si ruhet, se si mbahet për të qenë më freskët dhe më kontrolluar sherebela. Normal. Më pas del në treg apo? Normal, ja? Normal. Ka disa hapa kontrolli. Mm-hmm. Sepse edhe sherebeli vjen nga emri që ka salvia officinalis. Salvia do të thotë shpëtim, shërim, është një gabim më shëruese. Më shëruese. Për shumë sëmundje ndryshme. Dhe nuk është një bim që mund të marrë direkt si që është gjenet e eker, ta eksportosh të bërë gjerit i lache, sepse aje është gjerit që konsumohet. Aje kalon në disa etapa kontrolimi, po? Pastrimi, analize, që se ka pesticide ndryshme, sepse varë dhe nga zona ku është ngrumbulluar. Tu pëse dalim në pjesën që janë disa loje sherebelash. Sa loje sherebelash kemi në vëndin tonë? Disa mund të themi të pak, nëse sa disponon ju të kjo pikë grumbullime? Vëndin tonë ka disa loje sherebelash, por neve mund të themi që sherbele që kemi aktualisht në fabrikën. Kjo sherbel që kemi këtu. Një ndërthasë që ne kemi hapur. Po, një ndërthasë që kemi hapur. Kjo këtu është sherbel mali, ose i egrë. Përderisa ma specifikove the i egrë, do të thotë që ne kemi dhe sherbel të kultivuar? Po, kemi dhe sherbel të kultivuar, në cilë e kultivohen vetë në fusha, por nuk e ka cilësin që ka sherbel i malit. Sëse sherbel i malit dhe në sasin e vaj që prodhonë. Sherbeli i malit ka një sasi vaj më të lartë. Më të lartë. Sa sherbeli i kultivuar. Kemi vetëm këto dy lloje apo ka edhe lloje? Ka edhe lloje të tjera, por janë në sasi më të vogla, siç quhet për shembull sherbel tre fletsh ose sherbel leti. Sipas studimeve thuhet se Shqipëria është vendi i vetëm që ndihmon në eksportin rajonal dhe atë ndërkombëtar për sa i përket sherbeles dhe kryesisht Amerika është synimi i vendit tonë për të çuar sherebelën, ose janë kërkesat më të larta nga Amerika për të çuar sherebelën atje. Sa e vërtet është kjo, duke qenë se ju jeni një pikë grumbullimi që çoni edhe në vendet e tjera? Po, është më së vërtet. Shqipëria zakonisht eksporton rreth 4.000-5.000 tonë sherebel. Në vit? Në vit, gjithmonë në vit. Jemi një nga vendet më të mira në rajon që prodhon sherebel, po? dhe eksporton zakonisht 4.000-5.000 tonë, që është sasia që mund të eksportohet, 80% e sherbeles shkon në Amerikë. Në Amerikë. 20% shkon në Europë, vende ndryshme. Te keni dhe nga eksperienca juaj? Nga eksperienca jonë, që në zakonisht 80% shkon në Amerikë. 80%? 80% e sherbeles shkon në Amerikë. Plas nga kompania jonë. Për sa vitesh ka kërkesat të tila, ka shte larta të sherbeles? Po bën shumë pite që ka kërkesat të larta, si nga Amerika, që nga fillimet e kompanisë tonë, edhe shtetet e tjera, prodhojnë sherbel. Dhe Egjipti, dhe Maqedonia, dhe Kosova, dhe Bullgaria, por nuk e kanë cilësi që ka Shqipëria. Cilësia që ka në vendin tonë. Cilësia që e sherbeli në Shqipëri është numër 1. Duhet jemi krenar atëre për këtë bim që ose donë vendi jonë. Jemi krenar të më. Tani unë shikoj edhe sherbelen aty që është e bluar për punuar, si i thoni ju ndryshe? Te thua që sherbel të bluar. Të bluar. Është sherbel mali, si që kemi të kthesi tjetër, por kjo është e bluar, pas i ka kalu në procesin e makineris. Dhe fillim, si që mund të kemi sherbelin dhe kemi direkt në gjendet e egrë, pas i është tharë, nga grumbullusit, që ose tregu e kërkon që sherbelet jetë e prerë, e bluar, e kalon në procesin e makineris, kalon në disa sitat të ndryshme, bëjnë të mundur pastrimin nga shkopat, nga gurat, nga dhera, në ndryshme që mund të ketë, sepse është grumbulluar në qenit e tegrë, po? Dhe normalisht që ka papasetit,
Më pas e kalon edhe në procesin e bluajtjes. Në rregull, unë shikoj që ju makineritë i keni të ndara, të posaçme. Këtë pjesën këtë e keni vetëm për sherebelën dhe pjesën tjetër e keni për bimët e tjera medicinale dhe aromatike që ju keni te kjo pikë grumbullimi. Po, siç mund të shikoni komplet dhe kjo zona këtu. Është e gjitha me sherebel. Kjo është e gjitha me sherebel, është e gjitha e gatshme, pasi është përpunuar. Po të shikojmë edhe thasët janë të ndryshme, sepse siç e tham, disa janë gjendje të egër, siç janë disa janë të bluar. Po, ato janë të bëra gati për po, për eksport. Ato janë të bëra gati për eksport, pasi kanë kaluar të gjithë procesin. Në çfarë gjendje do ta mbajmë ne në rast se e kemi në shtëpi? Çfarë kushtesh duhet të plotësojë sherebela për të mbajtur dhe për të mos u dëmtuar, mos i mbasin vlerat e saj ushqyese që janë të larta? Siç mund ta shikoni edhe tek magazina jonë që kemi për sherebelën, jo vetëm për sherebelën, por për të gjitha bimët e mira që të mbahen në vend të mbyllura dhe pala gështirë. Pala gështirë. Ku mund të mos depërtoj drejta e diellit? Sepse duke patur lagështirë apo dritë, ajo mund të humbë vetitë e saj. Mund të humbë ngjyrën, mund të humbë erën, shijen, gjithçka. Dhe ikën vlera. Dorit, të falenderoj shumë për të gjitha informacionet që na dhe sot për sherebelën. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisioni Në Shtëpinë Tonë. Ndërsa unë jam Floriana Galliu. Për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube, klikoni këtu. Ndërsa për të ndjekur videot më të reja të emisionit tonë, klikoni këtu.